Për shëndetje miqtë e mi dhe mirë se vini në videon tim të radhës. Shikoni pak rrëmujën që kam këtu. Shikoni me vëmendje. Mos e shikoni shumë me vëmendje se dihet fikët. Se veç ka. Atëherë, unë sot jam në shpaj. Edhe do të marr një çik me vete, se ç'do bëjmë sot gjithë ditën. Por po a them paraprakisht pak shumë çfarë bëj. Do shkoj në e para njëherë do bëj një punë të shtëpisë, një gjë që duhet ta heq. Punët e bëra, stresi i hequr nga mendja jote, kur i thon. Rrugulloj çik këto që kam këtu, palos, si kam palos rroba thjesht i kam ndarë ti që në përvendë, ka vetë sa tjera për palosë, për të kurosë gjitha. I marrim të gjitha rrobat që keri për të rrugulluar, do lajm, do fshim, do lajm banjën, enët e gjitha, gjitha. Edhe më pas kam menduar të shkoj diku nga fajenca sepse kam bler ca kështu për dëvanë. Keni parë çështën ato të banjës, letrën e banjës, peshqirat e gjitha. I kam marrë të zeza. Vajta i pashtë të shtëpia e zeza çot që nuk më shkonte shumë me ato që kam bler unë sepse i kam bler mobiljet të tip druri dhe të bardha. Edhe do t'i ndroj. Sot është dita e fundit që mund t'i ndroj, se ndryshe nuk e ndroj dot më. Kështu që do shkoj në Faenca, do shkoj edhe çik në Lugo me i blek kalamajve në një gjë se kam parë që ka ofertë ande po kthej. Kam edhe kalamajnë sot me vete, do dalim në një gjërë të dy të tre, të dy, me ata të dy unë, tre të tre. E kështu, e jani me mua në ditën time sot. Të tregoj një të shik tani se si ma ka rrugulluar Sole a këtë këtu. Sole! Marove me të marë plura ti? Hajde këtu jeta. I marove me të marë plura ti, mama? Ha? I marove me të marë plurat? Hajde. Nuk marove me të marë plurat ti? Pse e jeta? Në që që gërdare me mama? Në stanka. Që stanka je? Vesë të këtu ke marë plurat me jeta. Edhe këtë këtu ke skema, e shiko? Edhe këtë dhe skema. E lio që fatë. Bravo, kështë që ke vesë të këtu me edhe këtë këtu. Edhe skema, pasaj. Okej, okay. Dhe ikim fajenca sot. Ok, jeta? Në koza fare. Koza fare? Dhe blim gjera. Për ki? Për mua. Dhe për me? Se për shaka. Nuk dhe blim gjera. Do ndrojmë ato të banjës që ashtu atje. Sot është dita e fundit që mund të ndroj. Ok, mama? Qa po hati, mama? Qa po ha? Portokalli. Portokalli? Është mandarinë, më jeta. Ah. I ka marrë plurat kjo këtu. Ka marrë plurat dhe ati, tani ka lënë veç këtë tjetën këtu, tek televizori. Meri dhe këto, po kjo që është, kjo është e reusi. Po që këshpet e shpet në Lugo, këshu si që jam tani i vesh panalonat, sepse kam për të blerë sole si një palë atlete, dhe pasaj më bëllet a i dyqani. Edhe pasaj do vi në shpi, pasaj do iki në fajnësa, si që thash. Iki shpet e shpet se kam hasë më mbyllet tani, sa shora diku tek 11:30. Sole. Sole. Nga 11:10, sa je lumtur? Quanto sei felice da 1 a 10? 10? Të pëlqej kuzët që mora mama? Që të vesh? Dhe vesh kuzët apo të vesh ata? Jo, atë me mama mos e hapa të pëhajtë shë. Oke, hape. Full shqipero. Oke. Kjo është bëskuq, ta. Pëlqen me mama? Ha? Hajde tani, do ikim tani. Do ta fusë të qënda për dalësh ati, do ta fusë shtu. Prapë ku e kishe. Hm? Uaj, kërë ato. Do ta është në një pizza mama? Apo jo? Jo? Na këta të fusë të brenda, mbaj një sekund. Da vesh është felpër? Jo? Okej. Okay. Lema dhe kusët e Sole, do të dregojmë pastaj. Do të dregojmë pastaj kusët në Sole? Pastaj dhe dregojmë kusët. Ha?
Potrebbe impastare con c'è blemba sole, se schifo dopo. E su il camo. Con i cari da prima vita, detto. 200 euro. Bleve? Hai da blema un po'. Ce c'è il problema? Ti giuro c'è buco per stare. Qual è che? Lei ha dieta mandano. Wow, sa buco. Quasi non si chiamava. Oh, bo, sa buco, man. Tole, ma mi plura. Vrem ci pune music. Atëherë tregojnë që të çavleva ti në lugu shpejt, tek një dyqan që po bënte 70% ulje. Atëherë mora këto pantallona të Reosin, të Adidas. Ngjyrë. Të i mora tre ngjyra. Kishte edhe të kuqe, po të kuqe bëm gabim që si mora. Do ti marrë ato të kuqe, më kush këmbra. Blu. Të është shumë të bukur, të bardhë me të kuqe. Edhe këto janë të bukura fakt, se i po minon nga ato jeshile. Jeshile me të bardhë. Ishin me ofertë këto, nga 20 euro, i mora 14 euro. Oferte madhe, po. Nëjse, 7 euro ofertë. 14, 6 euro. Pastaj, i mora burit këto bluzet e admiralit. Bluzet, ka tjeret. Ishe bukur, edhe këto me ofertë. Këto kanë qenë nga 17 euro 99. 18 euro. I mora 9 euro. Ta 50% ullje. I mora një të bardhë edhe një blu. Ja, dy bluze. Më pas, mora këtë bluze për burin. Ja, mora Leja nuk e donte, vajte i mora Maja. Edhe po të njëjtën bluze, edhe un po të njëjtën masë me, e mora edhe për vete, se kam shumë qef të rritë që këshu oversize, që ke madhe, këshu i kam shumë qef të gjithë e lirëshme. Mora edhe për vete. Këto mora, së mora një këto mora në lugon. A, fuste soles. Dhe tregojnë që puste soles, puste soles janë shumë të bukë. Ok, ju i patë qik paka shumë sa ajo i tregoj, po shiko sa të bukë janë. 72 euro këpuz. Ja vlejnë sa të bukë. Edhe një palë këpuz për Reusin. Edhe këto të Reusit janë shumë të bukë. Këto i mora 20 euro me ofertë të pumës. Janë lavrështi se të të najkot, po janë pumë edhe kushtën më lirë. Marka në njëherë blenë. Sa të bukër, të e shumë të bukër. Do t'i veshë është sëtë, ja? Me si përpres t'i veshë e rëvësim. Këtu bleva. Tani të marrit, vazhdo të marrit që këto që kam këtë shpia. Të hamë në një gjë shpite shpi për drek. Kush ka uri, se unë s'kam uri. Edhe do ikim në Faenza. Një ditë në kolaj e banjën. Edhe erdi kunata ime. Tha jo, do të shikoj tha se ti tha je shumë e çuditshme, tha ju i bëni punët tha në një mënyrë që ne tha nuk i bëjmë. Edhe, qa është tha? Êshtë bukato? Kire? Kire mu. A, shumë. A, e në kosh. Edhe kanë dhe jurë të më shikoj dhe mua si e lajë banjë. Ne i me mësuar të lajë banjë në një mënyrë që këta e nuk e lajë si ne. Unë pos hodha ujë gjitha ndrejë që të lajë lire e mirë. Nuk e di, së shtu dot, nuk rri dot. Nuk e keni iden se sa recka kam për të larë. Nuk e keni iden. Tani që është edhe dimër, ndrojnë kalamajnë për ditë e shkova edhe bëhen lavatriqet plot. Për larë me tanë. O, sa roba që kam, sa roba kam për të palosur, për të qurë në për vende. Zotë i madhe gjithë të roba. O, me zi po pres të vetet e këshpia, për atë zotë. Për të vetë mi fakt se të pak në ti do t'i kenë kalamajnë të
dhomat gjithë secili dhomat e veta, do kena ato gjërat e veta, do kena hapësirë, këtu s'kam hapësirë. Hajde do durojmë një dy javë. Duruam deri sot, kaq vite, do durojmë dy javë ne. Po se do durojmë. Po. Atë durojmë dhe këto tani të kalash. Të lajmë edhe këto. Të ndarë dhe këto të tjera atë unë që kam për të ndarë. Edhe të bëdani e nuk e di të shofë të alaj dhe të alaj. Edhe të bëjnë e një për të ngranë, të ikë të lahem. Bërë këtu o zoti mas me këto gjethe, që ko sa gjethe është bërë këtu. O nane zez, o nane zez. Shiko si është bërë me gjethe këtu. Pe që të janë bukët? Janë bukët vetëm në të poshtë. Janë haliqës. Solës. Kësha bërë një gjithë, kësha quarë fare gjitha këto që janë parë të fata me në kra. Këto? Për mua këtë janë farë, të po. Të solës janë farë. Që mbërëna? Që është gollë të njënë, nuk është farë. Për që e me në krasë, të që pjerë. Të po. A, ura tani. Për dhe të farë. Pazoj! Sole! I gjurë? Po sole! Zoj! Po zinë zoj! Po qeni? Po zinë, sa në një të gamë. Uuuu, sa shumë! E ndi ka jo pema ati, sa shumë. Ua, sa shumë. Si ka mund si gjenë gjithë të kasat? Qa ka ndodhë, ka ndodhë në një gjë? Nuk e qënë që diqënë. Nuk e di që e. Uaaa, sa shumë. Po me na im panine në këtu ta një tos në im panine. Ta amë shpet e shpet e dikit të laje mund se vajti ora 2. Uuu, ora 2 i gjysre mama. Shikoni që apo shikojmë. Bukuroshe e fjedur, kisha shumë, shumë, shumë vite pa e parë. Tani unë sa marova të gjitha punët, këtej, pastrova, lava, rrugullova, edhe e në ti lava të gjitha. Ato robat, besë se janë në kanë maruar, po nuk kam këtë ndarë. U, në shkullin e kjo. Edhe do i këtë lajmë, kalamaja, ti maro dhe tyrat, zdo t'i reus, studio aty, ti sole që të bashkam. O finito! La, la, la. Më bëjë këtë lajmë, a? No. Sa të lajmë unë, ti studio. O psita. Do të jë. Ma bëjë një mandarin, të hajë një mandarin njërë pa e që të të. Një mandarin, më bëjë dhe një fatë solet? Da, solet. Qa është kjo këshu me të kjo? Ua. Fatë solet?
Mie vuoi? Mhm. Tu cani? Curate! Mi-am mai gândit să le mandei. Eu, anch'io. Bene, un e fa mai uscito a flore. Sunt maschilini, vedi, mai lipsi. Ok, dar hai să facem ce suțe, nu am băs suțe. Onene, onene. Tu pantalonat. Bese de Miriam. Edhe suțe i fșim, tani. Părdorim ce to krem racet. Ftyrën. Këtë që u atragova të këtë video parë. Në shkulli, mama. Ok, në stresin ton të dashur. Më bijen që të pantalonat. Flokët që ti bëjt, ti shtri. Jap një shtri e këshu shpet e shpet, se 200 ml shkam. Aj si bëjt, jap një shtri e shpet e shpet. Ti shtri një qikët shpet e shpet, për 2 sekonda, sa va pap. Në shtri. Ka nga shumë pak flok. Më bijen shumë. Se keni denë sa më bijen. Pa hajtë më qabë. Më mirë se asgjë e thaj. A i thaj, e tha mund, por unë e tha më thaj, nuk e di pse. Që këshu në përtadat ishtë regjë më së të rrinë si bufe. Duke se pak të po të leti nga ndysh. Skam krapsi. I që përmendoja? Përmendoja. Ta së të mëra telefoni. Përmendoja ti... Ti prisja këto flokët deri këtu. Sepse janë shumë të djegura. Shko, sa të djegura janë, ka ngellë edhe më të shime, po s'ka me i pari dhe shverë këto të anje, këto anje. Buri? Më ndova se merit buri për jo. Ne i se të anje unë po i le. Po i le se nuk kam bëshverë, po hajme. Nuk kam bëshverë këto anje në të. Nu te lea. Duci me leș. Mă gândire. Hai. Nu-i să. Tuc, tuc, tuc.
Më pëlqen nga kjo. Si rri kështu apo të hedh kështu? Të hedh kështu. Tani, më thonë, këtu me ti. Oj, kjo. Të imaj. Për thoja që, thonë, opo, flokët mos i digj me pjastrën dhe po këtej. Unë mund t'i kem shtrirë 2 herë tër vitin. 2-3 herë, maksimumi 3 herë në tër vitin. Kjo është era 4, besoj. Edhe si përfundim, prap digjet floku. Ka ngella historia, jo po kështu, jo po esma. Prap digjet po es. Do bëjmë një tualet, që këtë tualetit i jetë edhe për atë gosa që janë pak fare më të vogla, po e zeon nga 15-16 mosha kështu. Tani, pudrën nuk është mirë ta përdorin, se s'ka nevojë, por unë nuk jam e 15. Edhe në këtë moment do ta përdor. Por që i këshilloj ato gocat kur të bëjnë tualetin mos përdorin pudrën, se unë nuk edhe unë vet nuk para e përdor. Po sot hajt se po e vë. Meqense hajt mo. Ku e lash ata që janë këtu? Tani këtë duhet ta spërkasë çik me ujë, po unë s'kam nerë. Nervi është gjë e madhe. Me pas, domethënë, unë s'para kam shumë nerva. Kote fundit. Ta e trove ndryshim këti, me ndryshim këti. Ta e lami qikës këtë këtu. Me që po shof, unë hodhë, pas kam hedhë pak më shumë se që duhet pudrë. E lëmë edhe buzëm se jo. Dimi jeta. Morta la strega. E morta la strega? Si. Okej. Po lyre, mama. Pa lyre dhe lyre. Sëri duket me i vogël, po da rëgullem. E ma është të lesë? Kjo po hapa të tina. Si që thash, pas kam hetë pudrë më shumë se që duhet. Po hajtë. Do bishtin. Bishtin da bëj mama, po. Da të maroj unë, pas e da bëj bishtin. Okej. Oh, sa pudrë pas kam hetë. Tani, që mos të duke më këshu si kufon. Tani, zërë tani ju gocët se kur se i përdojnë të farë pudrën. Tani për të gocët. Që janë të vogla. Sa pudrë hodha më dhe. Pëtës më desh mua. Nuk kësha ka në njëre shumë. Edhe kur vete në për dreka darka nuk ka nga njërë ka i shumë. Iku ta një, hajtë mu. Se le mama s'be zhurëm. Grazie. Okej. Tani. Do marim konturnin. Që është këtë këtu? Që është? Hud. A e lërë atë e lërë mu. Tani kjo është shumë e mirë. Hapet shikta e dhe. Hapet shikta e dhe. Okej. Kjo është shumë e mirë. Shumë bukur. Shumë bukur. Për të bërë konturin është nana. Edhe unë më këshilloj. Që mos të dukemi si kufon. Unë nuk e përdor shumë bronzer, gjëja që përdorin gocat. Përdor këta që është pak ma e letë. A përstisht ngjyra lëkurës pak fare më ndryshe që t'i japi pak lëkurës ngjyrë. Në kjo tani për shumë fillon tualeti për gocat e vogla. Përdorni këta. Edhe qikë këtë e shumës të. Qau. Dukemi. Pastu. Çfarë do të shoj fytyra?
Eu vom să cumpăm. Eu se, se dă haide. Super. Atașa-i mă bucur. O, asta mă bucur. Aia. Tași? Tași? Da, perdori. Tași? Tăi tu. Kjo është një tjetër Azve gritë ndoket Një blash kjo shumë i let Shumë shumë i let Edhe në këta e përdor këtu të pjesën e syve Që t'jape pak një gjyrë Të pjesa këtu në fund Fare Edhe S'ke nevoj më pras një loj gjaj, që sa du këtë dhe. Këtu, kjo ka shumë pak, o, dhe marrë të tjetëri që ka pak më shumë. Marrë të të kikës. Këtë kikës ka dy gjyra. Ku do hullu është time? Do hullu kjo, kjo do hullu. Ku do hullu është time? O finit, marova unë. Pak këto lartë e hullu, da? Gosa. Gosa naturalit duket. U, telefonja rova. Ma pas. Do marim penelin. Shata qëllojmë. Se peneli është me qëlluar e vërgjë. Për një mund të të bëj i që i vjetë tu. Jo. E në ilin se e kam më mirë. Kja është telefonimi. Ashle. Një. Ashle, ku, ku, aj. Ashle, ku, naj, ku. Qa përso? Penelin. Sa bukur dhe rëkë, i shatë për dhe rëkë në rëmëse. Gjithmon penelin e bëni me sy hapur. Ta keni parasysh. A, pësa i që do? Pësa që do? Pësa që do? Duro. Tani. Këtë dhe që me i trash, këtë që me i hollë, arrogulloj. Ashle, ngut taj pu. Këtë dhe staj ditë qëllëm, që është kjo Ashle? Actually, jo Ashle. Actually, look at me. Thot. Ajo, ati e që po më ndoj është të thua është i pas pëgjën, do të spidmin. Ok, duhet edhe rimeli tani. Këqëja, këtë. Opsi. Barove. Actually, you get me. Këmi qikës edhe rimeli. Si që thash, logarismë të duhet e pa podër. Mi, vërë, vërë. Shka, shka, shka. Ashle, good eye, queen. E dhe se e qave me lotë. E qave, për lere. Nuk të të ashtu më. Ashle, good eye, queen. Nuk të të ashtu më, mama. Se e bukur është nëmër njësh. Një makut është
nuk ka rimet tjetër më të mirë se ky. Për sy të mi, për që pik të mi. Mama mia. Nuk e di sa duket aty. Wow, do më thënë. Ky është një wow i papa. E vetë. Kush është kjo patatina këtu? Unë. Tjetër? Pa. Edhe pak buzë tani edhe mbaruam. Kjo? Rose. Ja, Rose. E që të unë? Nuk dua të. Dua të. Ishte këtu. Bërbek shu. Një minut. Ishte këtu. Do bësh. Pik, pik, pik. Këtë që është këtu? Do bësh. Shka mua. Shikoni këta, se kjo këshillon shumë mirë edhe është të papo. Lere më jetu lere, lere, sa i gjeli ka s'ka të ku. E shimi kjo. Po, po. Bozët. E shet, kut. Tashi dove e mi. Tashi, tashi, tashi. Pari, o ti, o sole. Pasaj dovi i do. Dovi. Prit. Lapsin. Ah, bravissima, a te mai. Metto questo? Oh. Lasci sciolto? Po. Ok, tu ti sei la coda? Io. Allora, io. Hai finito? Che te tutto? Po. Kjo është luku përfundimtar. Rëkullim flokët, të shqipojnë të fundit. Përëm në një palë vëth. Dale, sole, hape që të marrë në një palë vëthën. O, sa bukur. A të gjithë më pa shumë bukur. Hapu, mama. Të bukëve këta vasët, pas dhe këta vasët. Edhe një të një palë më... Mama, mi përëm të në elastikë, okej? Po. He? Të janë që të më laja, më ndojëm. Përëm të në elastikë, okej? Okej, okej. Veç t'i kja te për pja qere. Në të thoje që kjo është rrimë pëlpant, të përcëllon buzët. Të më përcëllon mirë buzët për dhe gjuhën. Në këtu kam 550 milion vëth, dhe hajde gjitha një këtë duhet marrë në këtë vëth. Këtë marrë, këtë vëth, në të njëmi nuk më zë, si në shkollë sërën nga buva, të vinja ke dashurova. Në e në këta, ta në kërë këtërim. Mama, vjeru, jë që këti. Këtë marë, këtë rë, në të njëmë, në të njëmë. Mama, në që vojë kolarja? Këtë një. Ma që lo io? Allora, ti metti la kolarja. Që lo forno djerë, ma non so dove. Ma? Non so dove. Ce l'hai forma di? R? Oh my god. Lo togli? Poi ha shumë të mlaja. Nuk më shkojnë.
Dur më të vogla ose më të hola. Më të vogla ose më të hola. Këto. Këto ja. E gjitha. Kush, ku mama? Ecco. Questo sì. To. Bene. Kam pas 550 milion kopse. I kam bërë kastile, i kam kështu në një qes. Edhe nuk po i gjej. Rrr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 r
course, amazing girl. Nu știu că nga e asa e... Mërë kja. Se bukur që pa i me moj. Ama. E du mërë kja. Dhe mërë dhe këta. Mi bjerë mamma të shikë të... Du ma e dhe telefoni. E telefon. Vi shikë pusë tjeta. Dhe ikim. Amazing girl. Amazing girl. Sa më shkoj flok të shtrira, po që doj që më bilë kejti shtri gjithmonë. Se digjën, mërëna i me digjën, thonë. Tani po ikim, unë, Sole dhe... Reus. Daj, Sole, ngellena me ato këpus me mama, e morën vesh. Ullu tani aty për vene. Sa po erdhëm që nga gosa këtu në e tek... Briko, të ndrëm që këtoj gjera. Bimbi. Përshëndesin që këto, u donë, bravo. Atyre, tani ne bëm të sa. Pasaj, këndo i këtë shpi, do be. Që të bëm? Qa? Pemën. Pemën, me këto. Me ato do bësh pemën? Pa. E qa është ajo i ta? Kiqa. Ati sa, ha? Ato të në fëndi. Tani ne sa po bëm sa foto këtu që sa bukur që del, o, se është nga që është dhe perëndimi i diellit nga ky krah edhe kanë dalë fotot fantastike. Edhe tani do ikim të shohim për në një rrobë në një gjë. Sole. Në një rrobë në një gjë ti të Edhe ice cream. Akullore. Akullore quhet. Ice cream. Më dek shumë për ti moj. Talë ti shikë të rëgëj që pantalona sa të bukra janë, mama. Oh my god, shikoni sa të bukra që janë. Oh my god. Merë dhe që ka të bluzën rozë aty. Merë bluzën rozë. Pa të qoje para me gjithë bluzën rozë. Qoje para, qoje tutat edhe bluzën. Oh, meri të dyja. Yll, minë në ime, yll. Mami, devu provare. Jo, meri, se janë shumë bukra. Mama, devu provare. Ti, që ti provosh kotë me mama, të bëjnë? O, sa të bukra këto. Shiko dhe këto, shiko këto dzeza tu. Sa të bukra këto. Nuk ka me, pero, nuk pas ka me. Ka ngell vesh 2-3 vjetë që. O, sa të bukra këto. Dare një sekundë, mama, se janë dhe këto tjërët. E, këto janë pa ashtu. Këto janë pa dziza poshtë. Nëjse të bukra janë dhe këto, sa janë dhe këto, 15 euro janë dhe këto. Sa të bukra, mëj mama, sa të bukra. Hajde, se mërë gjithë të gjëra personalisht, shkoj ti provoj një të shik të shri sole. Ti provoj sole. Sa të bukra me ta, gjitha to ke marrë, shu sa ke marrë, o bo, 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 bo. Shofim të anisi të rrinë soles. Ha, provoj një G-boxin, ha. Tani, provojmë G-boxin. Së ndare a provare qualcosa. Va bene. Sa e bukur, mo, jeta ime. Shka sa bukur të rrime jeta? Ha? Të pëlqen? E shumë e bukur jeta. Do të rri që ke madhe, se këshu do të rri, ja. Ha? Sa e bukur, e do atë? Pa. Okej. Okay. Mama nuk më pëlqe ka dhe që këtë kostume. Hiqi. Tjetra, gluzen, wow, gjyra ti më pëjtë tjetra, këtë që këmë rapa. Wow, jeta ime. I këtë në kushtat qik më duke të mua, Sole. I këtë qik para. Unë pjede, arriba finë, unë.
Asta bucur. Ha? Te-ai căci te mai era. Bluza mea că doar le-am bluză. Și cum să-ți bucur janë këto janë? Janë që të gjata për do në shkurtuar, por janë yll. X-seja, fix fare për mua, edhe i marim edhe këto. Ua, fix. Fix. E zdo, am gjelatorit, asë ma nuk... Di që e sy të drejda? Ec, ec. Të ham gjelatë dhe ikim në shpia. Am gjelatë dhe shokolatë. Pufu. Io lo voglio crema più gelato. E questo? Ah? No, crema, non c'è più. Pepperoni? Ah! Andiamo di qua. Può, andiamo di qua. Non ti chiami da ctere, lo so. Questa è Mirjeta? Po? C'è Mirjeus? Bravo. Kam dhe këta kuorën, edhe të ikim në shpi. Po vetë ora 6, pas bërek të më sot në asgjë. Nuk e dhe ca video për TikTok, të bukra, më e bëri Reusi, Reus është nona për bërë video. E Luqi, nona. Dhe tani të ikim në shpi. Shpi. U knaqet sot? Po. Po, nesër? Po. Sole, tani kur e mirë shpi do lare shi, ta? Se nesë do ikësh në shkollë. A shumë e mama? Qa drit e ka bën këta në shumë? Ua, qa bën këta këshumë, mama? A, ka bën të dhe lare. Ja, e ka bën këtë dritat këtu. Vese në dhe... E kur e nesë të vërë të montoj atë të të. Ok. Nesë. Faktën edhe lartë të dritë të animë në fund. Këto janë okej, kurse këto janë të bardha. Këto janë okej, këto janë të bardha, këto të ndroje. Shiko se i ka lenë këto të bardha e kuj, këto të ndruar. A, dhe që të dritë fundit janë të bardha, këto të bërë gjitha kështë. Këto të bërë gjitha kështë. Ha? Po, mama, po. Sa edhe në shpi, edhe doja të thoja që nuk ke kohë të bësh për të ngrënë tani në orën 7:30 dhe po rësitem një pizzë. I thash asaj botës birë e ti, i thash se s'kam neva të vita marrë. E do presim të vi pizza, tani dhe i do ndrohem i të shikës unë. Të heq këto rrobat, më fryr barku, më fryr barku se më qen 7 zan. Por nuk jam, a, nuk jam, nuk jam. So le të lau mama. So da fut për lart. Okej. Okay. Erdi pizza jeta? Yes! Kujtës o të arrazosh? Fantastike! Tani edhe patatet. Patatet. Ok. Në zone! Po të zonë me. Edhe natën e mirë, natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë.